أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. أفلندريم تماذن زد أتي për këtë mirënjohja dhe falënderimi pa fund. O Zoti, unë ty të lutemi, na falë dhe na mëshiron, na orienton rrugën e drejt, në dorën tënde është udhëzimi dhe orientimi. Nëse ti nuk na falë, pa dyshim jemi të humbur dhe të shkatruar në këtë jetë dhe në jetën tjetër. O Zoti, unë ty të lutemi, o Allah, dërgoj salavatet dhe selamet më të mirit njëri profetin ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes ti të shtrejnë, shokve ti të dashur, dhe për të gjithë, o Zot, ata cilët ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit, falje edhe mëshirë, o Allah. Në Kur'anin famlart, Allahu Xhelle Xhelaluhu na tregon histori të shumta, dhe ato nuk janë pa qëllim. Ato janë me qëllim që njerëzit marrin mësimin, që njerëzit marrin këshillën prej Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ky libër kaq i madh, rreth 600 faqe, të cilin e zbriti Zoti si manual për gjithë njerëzit që të orientohen në këtë jetë dhe të zgjedhin kush është më e mira dhe të kuptojnë kush është më e mira për ta në jetën e kësaj bote dhe në jetën e botës tjetër që është e pashtershmja dhe e përhershmja. Allahu Xhelle Xhelaluhu thot në Kur'anin famlart: "Ma farratna fil kitabi mishay." Ne asgjë nuk kemi lënë mangut në librin hynor, pra gjithçka e kemi përmendur, gjithçka e kemi përfshirë prej gjërave që i duhen njeriu në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Prej gjërave që i nevojiten njeriu, pra dhe që ka në to mirësinë, dobinë, orientimin dhe gjithçka tjetër, pra që i duhet njeriu në këtë jetë dhe në jetën tjetër. Në momentin që ne gjejmë që Allahu Xhelleshanuhu për një ngjarje ose për një histori që ka ndodhur edhe në kohët e mëparshme, hargjon një faqet libri ti ose tre çerek faqe, pra disa versete, disa jete nga Kurani, atëherë duhet kuptojmë që në këtë libër që ka këtë mision kaq të madh të udhëheqë të gjithë njerëzimin, dhe jo për 100 vjet dhe as për 50 vjet, po për të gjithë kohrat derisa të ketë jetë kjo botë, atëherë duhet kuptosh se sa e rëndësishme është ajo që përmend Zoti, sepse Allahu Xhelle Xhelaluhu subhanahu larg të metave dhe i pastër është nga të metat ai. Nuk mundet pra i madhi Zot merret me çështjet vogla ose në librin e tij të madh të harxojë rreshtat për gjëra të kota ose të pavlera. Vlera në to dhe mësimet në to janë shumë të mëdha. Pa dyshim, neve zbritëm librin thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, i cili nuk krahasohet me asgjë tjetër, me asnjë libër tjetër. E ne sot ndalemi me një histori e cila ka të bëj me një fshat ose me një popull që kanë qenë përpara nesh shumë shekuj përpara nesh. I ka përmendur Zoti në Kur'anin famlart. I thotë Zoti profetit Muhammed alayhi salatu wassalam Kur'anin famlart: "O Muhammed, pyeti ata, pra çifutët që jetojnë me ty në Medinë, se kishte fise çifute që jetonin në Medinë, në Arabinë Saudite. Pyeti çifutët që jetojnë me ty në Medinë, se cila është ngjarja e një fshati që jetonin buzdetit, të cilët e te i kaluan dhe e kundërshtuan Allahun Xhelleshanuhu në ditën e shtunë të tyre." Në ditën e shtunë të tyre.
E Allahu Xhelle Xhelalu i thot profetit Muhammed alayhi salatu wassalam që ti pyesit çifutët, të cilët megjithëse jetuan me profetin alayhi salatu wassalam, megjithëse jetuan me të vërtetën, megjithëse i shifshin argumentet edhe i shifshin faktet të qarta prej Allahu Xhelle Xhanuhu, ato nuk i besonin pra, nuk e pranonin profetësinë e Muhamedit alayhi salatu wassalam, e nuk merrnin këshilla edhe orientime prej tij dhe refuzuan fjalën edhe shpalljen hyjnore, fjalën e Allahu Xhelle Xhelaluhu. Atëherë, Allahu Gjellëshanu i thotë profetit ti, mosu të rrih, ti pyeti ata për lajmet të cilat ato i din në shpaljet e tyre hynore që kanë qenë më të vjetra, dhe përveç që i pyet Allahu Gjellëshanu në përmjet profetit alayhi salatu wassalam me shpaljen e ti, jep edhe përgjigje dhe i tregon edhe ngjarjen, që ti thotë pra atyre dhe ti japi edhe një fakt më shumë se Muhammed Mustafa ja alayhi salatu wassalam është profeti i Zotit dhe ngjarjet e kohës së shkuar, të cilat nuk i din vetëm se njerëzit shumë të dishëm të feve të mëparshme, i din pra me shpallje prej Allahu Xhelleshanu dhe i është profet e s'ka si ti e tjetër. Atëherë thot Allahu Xhelleshanu në Kur'anin famlart: "Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr" idh ya'dun fi s-sabti idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbitun la ta'tihim. Pyet jo Muhammed ata për një fshat ose për një popull që jetonin buzdetit. E ata bën një gabim ose bën mëkat shumë të madh në ditën e shtun, në ditën e shtun. Kur Allahu Xhelleshanu, siç thuhet në hadithet e qarta të profetit alayhi salatu wassalam, kur Allahu Xhelleshanu hu krijoi qejt edhe tokën, i krijoi ato dhe vendosi dhe krijoi bashkë me to edhe kohën. Krijoi edhe kohën bashkë me to dhe caktoi që janë 7 ditë të javës. E 7 ditët e javës, nga to përzgjodhi ditën e xhuma, pra ditën e premte si ditën më të mirë të javës. E të gjithë popujt përpara nesh kanë pasur si ditën më të mirë të javës, ditën e xhuma, ditën e premte. E pas kësaj, siç tregohet në hadithet e profetit alayhi salatu wassalam, çifutët devijuan nga e premtja, e kaluan e bën ditën e shtun, ditën më të mirë të javës për vetët e tyre. Ndërsa të krishterët thot zgjodhën ditën e diel, pra devijuan nga dita e premte dhe e çun për dielën dhe e bën si ditën më të mirë të javës tyre. Atëherë neve nuk themi siç thon të tjerët që Zoti krijoi tokën, qejt dhe çka kanë to në 6 ditë, pastaj u lodh dhe ditën e 7 bëri pushim. I pastër nga tmetat është Zoti. Allahu thot në Kur'anin famlart: "Wa laqad khalaqna as-samawati wal-ardha wama baynahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub." E krijuam qejt edhe tokën e çka midis tyre të gjithë krijesat, i dham jetën dhe gjithçka në to në 6 ditë, e neve nuk na kapi lodhja. Nuk në kapi lodhja, thot Allahu Xhelleshanuhu. E neve vlezër dhe motra besimtare nuk kemi nevoj që të adhurojmë Zot që lodhet. Nuk kemi nevoj që të adhurojmë Zot që lodhet, sa i që lodhet është krijesa, ndërsa krijuesi nuk e ka pas kotja, as gjumja, as lodhja, as i pastër nga të metët është ai. Ai është hyjnor, pra është i shenjtë. Është Allahu Xhelle Xhelaluhu thot nuk na kapi lodhja neve, nuk ka nevojë Zoti pra që ta kapi lodhja edhe të jetë i soi si krijesat. Kto janë nga devijimet e atyre të cilët devijuan shpalljet hyjnore dhe ndryshuan atë që zbriti Zoti në librat edhe shpalljet e mëparshme. E pasi devijuan nga dita e premte për këtë mëkat edhe për këtë guxim që patën ndaj Zotit, Allahu Xhelle Xhanuhu atyre i dha një sprov shumë të madhe, duke qenë se ishin në buzdetit, pra në bregdet, baza ushqimit tyre ose baza e furnizimit edhe ekonomisë tyre ishte peshkimi. E ata dilin peshkonin, pra i gjithë fshati ishin peshkatarë shumë mirë, dilin peshkonin të gjithë javën, dhe të gjithë javën, subhanallah, çudi,
Edhe peshku është krijesë e Zotit, si duket nga lëvizjet e peshkatarve dhe ishte mësuj që ditët e javës u paksote. Ndërsa ditën e shtunë që e kishin pushim, Zoti ia bënit ndalume që të punojnë as i punë, as peshkim, as me dalë me punu, as me shit me ble, as me bë, as i punë. Derisa juve ndrut pra ligjin e Allahut Xheleshanu, Zoti i caktoi që juve nuk do të bëni as një punë duke i sprovu ata. E ditën që nuk dilshin varkat ndet, vite peshku deri në breg pra lëvizte aty, edhe ushtote peshku shumë. Me gjitha ta të nuk e preknin. Nuk e preknin se kishin ndalume që të bonin gjuhëti pra edhe të përfitonin nga të mirat materiale ditën e shtunë, se deshën ditë zjedhur t'javës tyre. Deri sa kalojnë kohët, e dikush i bëhet sprovë. Thot, që është ky ligj, thot? Që është ky ligj që vetë Zoti, thot? Ndërkohë që neve na vje peshku këtu te bregu detit, thot, edhe na vje mirësia dhe furnizimi, pa Allahu e sjell këtë mirësi, Zoti e sjell këtë furnizim. Që ka kjo punë që që ka ndalume, për çfarë e sjell Allahu Xheleshanu dhe filloi duke bëu pra të tilla argumentime dhe filozofi. Në momentin që njeriu i paksohet mirësia ose i paksohet risku, atëherë mos fajso Zotin, edhe mos fajso fen, edhe mos fajso të mirën, por shive i herë ke vetja jote se mundet je duke bona i vepër e cila po ta pengoti mirësin se më katët ta fshin riskun. Shive i herë ke vetja jote se mos duhet që ti kthesh Allahut me pendim, mos duhet heqesh dorë nga ndaj diçka, edhe ti kthesh Zotit, ti kërkosh falje që Zotit të ta shtoj atë mirësin dhe të ta shtoj riskun. Jo me gjithë ke vetja vetë, por se filloshin duke bo pra loj loj interpretimesh edhe duke usjel me inat me Allahun Xheleshanuhu. Atëhere çfarë bëri? Bëri një hile të djallëzuar. Ditën e premte ndarke futi rrjetat në det, edhe ditën e shtuni la gjithë ditën në det rrjetat, edhe ditën e diel mjes i mori ngriti rrjetat plot me peshk. Më qeftas normalisht, fsheur e zi e merë peshkun dhe shkon ditën e diel në mëngjes në shpi. Duke e gatu peshkun, e ndjen erën komshiu i ti, komshin të fqinjët e ti, dhe i thonë, si është puna, ku e gjete, ka i shumë peshk, ka i shumë bereqet, kur gjujtë e ti, ka i shpet, ashtë i djelën mjes, edhe i tregon hilen. Atëherë, u tremën edhe u friksun, thanë, ky që e boni këtë pun, do t'i bine i gazep, do i bine i dënim prej Allahut, prej Zotit. E duke prit, dënimi nuk zbriti. Duke prit, dënimi nuk zbriti, thane, po që e ka kollaj kjo pun, po ti ishte ndalume, atëhere do t'a dënote Zoti këtë pun, s'doja bitë e marë, se ka ca njërës që i shofin gjonat këshu, kur bëj gjotë keqë, e mëse smgjeti gjo mu, mrujti Zoti, atëhere që e ka mirë këshu, letë vazhdojmë këshu. A thu si kur për çdoj gjo, robi duhet dënohet aty në moment, nuk është e thonë me këshu o vlezër, nuk është e thonë me në qofë se e bën një mëkat, qofë se e bën një të keqë, ajo shënohet edhe regjistrohet në liber, e keqa nuk umbet, trashet zulumi dhe trashet dhe trashet, Zoti afatizon si kur ti ishte që Zoti do t'i dënohet e njerëzit, për çdoj gjo të keqë që bëjnë atëherë dhe u shkatrot e dynjaja, se ne jemi qenje gabimtare, po Zoti me mshirën e ti len afat, edhe len prapa afat, edhe len prapa afat, se ma se njeri ju pendojt edhe i kthejt Allahu Xheleshanu. Atëherë ju bës provë, thanë ky, u gri duke bolek edhe duke fitu, kurse neve që pëhecim me drejt ngelëm si të marum, edhe fillun dë gjithë, pra fillun i pjesë e mirë e popullit ose e fshatit duke u morë me këtë punë. A keni pa juve sot në njënën që meret me pisliqe? Makinat bukra, fillo leku letër, fillo duke bo do me thonë dë gjitha, gjonat qefet, kuja do qefi, pushimet, gjonat gjitha komplet, nuk i munga asi gjo, deri sa i bohet sprova tyre cilët hecin me drejtën edhe me pastërtin. Nuk duhet që njeri unë të gënjej kjo gjë. A i cili e bot keqen e bo për vetën e vetë, kjo Allahu Xheleshanu dhe gjitha shifën edhe regjistrohen. Mos të të mashtroj ty se njerëzit thonë po hece me drejt nuk qa. Mos të të mashtroj ty se njerëzit thonë po umore vetëm me halali nuk bohajer. Mos të të mashtroj ty se njerëzit pra fillojnë të joshin me të keqen edhe dun që ti të fillosh edhe të përzijesh. Edhe thuti ka hum kohet mirës edhe drejtës. Jo, drejtën nuk e hum Allahu Xheleshanu, edhe të mirën nuk e hum Allahu Xhelle Xhelaluhu. A i cili beret me të keqen e ka për vetën e vetë, mos në moment i qikë më mrapa, ose ditën që do dali ke Allahu Xheleshanu, ke për të pa ti vetën tate dhe ka për të pa i vetën e vetë dhe do të shofim, se kush do tjetë me i knaqër dhe me i lumëtur.
Atëherë fillojnë gjithë njerëzit duke u morë, boshin hilen, nuk i gjetej gjë. E boshin mëkatin, s'na gjetej gjë. Filloi leku duke xhiru, filloi ju duk sikur ekonomia po hecte. Fillon të gjithë pra këto njerëzit që u përzin, fillon duke u ndjerë hatë dhe mirë. Derisa nuk kishin më turp e boshin haptazi, dhe derisa nuk kishin më turp, derisa edhe ditën e shtunë fillon duke gjujt haptazi. E kalun hilen, mashtrimin edhe fillun duke gjujt edhe haptazi. Kujt po i bo hile dhe kujt po i bo karshilik, Allahu Xheleshan. Këtu njerëzit ndahen tre grupe. Njerëzit e këti populli ose këti fshati ndahen tre grupe. Ishte një grup këta që u përzin me këtë vepër dhe me këtë mëkat, që Zoti ja pat ndalu, që u sprovun, ke dhalike në bëluhum bimakanu jefsukun, neve i sprovum, thot Allahu Xheleshanu me këtë sprov, sepse ato i ishin njerëz të prishur, nuk rishin duke pa me përmisu vetë vetët e veta, po e shtoshin zulumin ma zulumin, nuk e gjeshin keqen ke vetja vetë, po doshin të keqen me rëgullu prap me të keqe dhe me rëgullu prap me të keqe, a keni pa i njeri që intriga dhe shpifja dhe mashtrimi, edhe keqe ju ka bo rrug, nuk heq doraj, edhe kur i del huq njoni mashtrim, fillo prap ke mashtrimi tjetër, edhe kur i del huq e keqa tjetër, fillo prap ke mëkati tjetër, ke keqa tjetër, e kështu nuk e gjene i herëzidhjen që ti kthehet Allah, i duket shumë e gjatë që ti kthehet Zotit edhe të bëhet i marë, i duket sikur dali jashtë rrugë, sikur dali jashtë trendi, sikur do ngjeli mrapa, sikur do dali jashtë loje, do i duket sikur ka ngjeli marume, dhe gjitha këto, ti bi shejtoni që dhe gjitha. Atëhere, ndajnë njerëzit në tre grupe, të parët këto që u përzin me këtë keqe, edhe ranë në sprovë. Të dytët ishin ata cilët i këshilonin, edhe i thonin, kini frikë Allahun, kini frikë Zotin, se Zoti qartazi juve ju a ka ndalu, e ju po usheni vetë dhe po usheni fmite juje dhe po boni pra gjithë këtë punë të keqe dhe nuk trembeni as pak, nuk ju dridhet qerpiku nga frika prej Allahut, nga dënimi Allahut, kini frikë Zotin, juve du t'i ktheheni Zotit, juve duhet aleni këtë punë, se ju duket e mirë për momentin, pa ajo është e keqe, edhe nuk pushonin duke i folë. I kishin të afërmit e tyre, mund të ishte vllajvet, mund të ishte babavet, mund të ishte çuni xhajës, çuni hallës, mund të ishin njerëzit e afërt, fisi vet, shokët e vet. Dhe grupi i tretë ishin një grup që thot Allahu xhalleshanuhu wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadida. Një pjesë prej tyre than këtyre që këshillonin, i thonë, pse juve merreni me këto që ka për t'i dënuar Allahu, këto janë të marrum, këto janë shkatrum, pse harxhoni kohën kot me këto? A nuk e kuptoni që juve po bëheni si të bezdis? A nuk e kuptoni që ju duke thonë të vërtetën dhe duke thonë drejtën, juve jeni bëj njerëz të mërzitshëm? A nuk e kuptoni që këto e kanë nda menjen edhe dun me hec, ju po i prekni interesat? Ju jeni duke prek interesa shumë të mdhaja, rrezikoni, mund t'ju përndjekin, mund t'ju bëjnë dëm, mund t'ju çojnë mburg, mund t'ju bëjnë lloj gjëra, sepse po prishen interesa, biznese, ekonomi. Është buka fëmijëve, ç'a bëni kështu? Ikë vëlla shifni punën e juaj. Qofse nuk doni me u përzi, atëherë shifni. Edhe neve masa jemi me menimin tuaj, po nuk duhet merreni me këtë punë dhe nuk duhet i flisni më këtyre. Ç'a thon këshillusit? Thon qalu ma'dhiratan ila rabbikum wal'allahum yattaqun. Than neve e para heqim përgjësin për para Allahu Xheleshanu. Ditën që do dalim para Zotit, neve kemi se qa themi, o Zot, neve e bëm tonën. Neve e tham tonën. Neve i folëm të afrëmve tonë. Unë i fola babës time dhe i fola nonës time, unë i fola familjes time. Unë i fola të afrëmve dhe fisit tim, ti vllai ime dhe ti motra ime. Qa ke bon men me i thonë Allahu Xheleshanu sot që flasim neve, sa të afërm kemi neve që nuk janë të orientum, sa njerëz që neve kalojmë orët edhe kalojmë momentet e ditës tonë, i kemi që nuk janë të orientum, kemi fëmijët tanë, kemi prindit tanë, kemi njerëzit e fisit me cilët në base kemi, ku e ke komshiun, apo i sillesh mirë komshiut, apo i jep një shtys të mirë, apo i jep një fjalë të mirë, apo sillesh si shturdhron feja jote, që ti bosh ti atij argument, apo me komshiun e ke prish me nonën, me babën, nuk guxo me i thoni laf, nuk ka problem, edhe të ka ngel meraku diku tjetër, ndërkohë që ke përgjësi shumë të madhe, përgatit përgjigjen që do t'i thush Allahu Xheleshanu për njerëzit e tu i të afërt.
si do t'i dalësh Allahu Xheleshanu për para për i fjalë që s'ja the, për i sjelljet mirë që nuk e bënë, edhe për i respekt që ja mungove, edhe për të gjitha me radhë. Atëherë, të tre grupet pra undanë se cili u pozicionu në grupin e vetë. Erdi një moment që këta të cilët ishin të mirë këshilluesit, fillun duke ndjej që është qel puna se mëkatit të rejq, mëkatin e keqa të rejq të keqen. Edhe ka i gjot keqe se njëri u kure bëj gjunofin edhe bom qefta se thot zot më falë se jam i dobut është tjetër. Edhe në momentin që bëhet trim edhe krenohet me mëkatin e ti, kjo është shkatrim fare. Ka njerëz që mburren me mëkatin. Dhe gjithë do t'i fali Allahu Xheleshanu, thot profeti alayhi salatu selam për ummetin tim, përveç atyre cilët Zoti jam ulo mëkatin edhe të keqen, ato do dalin edhe mburren përpara njerëzve. Gjatë gjithë natën s'kan bën mëkat, ja ka ulu Zoti me perde, ndërkohë që dalin mjes edhe i mburren shokëve edhe të tjerëve. E çka kom bën Rom? E çka kom bën Rom? E bën na kshu e bën duke ja bës prov gjithë njerëzve të tjerë, e duke i çuar njerëzit pra duke i nxit që edhe ato të bëhen të këqij. Të gjithë njerëzit do t'i fali Allahu Xheleshanu që i kërkojnë falje Zotit përveç atyre cilët mburren me mëkatin. Atëherë e pan njerëzit këshillues se këtu do të bëj dënimi Allahu Xheleshanu, është i ndjenjë që ta jep i madhi Zot, kur do me të orientuaj sa që fillojnë të distancohen nga fshati dhe dalin për jashtë fshatit, se nuk u priste vetëm se dënimi Allahu Xheleshanu. Derisa një mëngjes gdhihen, ishin jashtë fshatit, pra jashtë mureve të fshatit ose të qytetit, gdhihen edhe vërejnë diçka që ishte e çuditshme shumë. Shofin që fshati ishte qetësie madhe, dyret nuk ishin hap akoma. Si ka mundësi ka dal dielli dhe s'ka dal as me bëj gjueti edhe as me punu, edhe as me hap bizneset e veta, as një zhurmë, as një lëvizje, as gjë. Atëherë shkojnë edhe thonë, të shofim, t'i zgjojmë nëse nuk janë zgjuar akoma. Dhe kur ngjiten sipër mbi mur, shofin çudi, pra shofin atë cilën atë cilën ju kishin rujt edhe asaj cilës ju kishin friksu. Shofin nuk kishte më njerëz aty brenda, po kishte vetëm majmun edhe kishte vetëm derra. Zotin na falte dhe Zotin na rujt. Hape Kur'anin famlart. Allahu Xheleshanu në tre vende në Kur'an e përmend këtë histori dhe thot: "Walaqad alimtumul ladhina tadaw fis sabt fa qulna lahum kunu qiradatan khasirin." E juve thot i keni marr vesh edhe keni dëgjuar lajmin atyre të cilët e teprun edhe e teprun edhe e teprun me Allahun Xheleshanu ditën e shtun, derisa Allahu Xhelle Xhelalu me hidhrimin e tij edhe me dënimin e tij i tha atyre ktheuni edhe bëhuni majmun. I ktheu Zotin majmun edhe derra, siç thuhet ata të cilët ishin të moshuar majmun, ata të cilët ishin të rinë derra. Derisa hyn këshilluesit edhe fillun duke qajt se nuk e pritshin këtë skenë, nuk e kishin menduar se mund shkote dënimi deri këtu. E derisa shkota i cili ishte kthyn majmun tek i afërmi i vet për njerëzve për këtyre këshilluesve dhe i shkota aty pranë, e i thonin këto këshilluesit: "A nuk ju tham neve ju? A nuk ju tham edhe a nuk ju paralajmërum? A nuk ju këshilluam që juve mos bëheni pjesë e dënimit Allahu Xhelle Xhelaluhu? A nuk ju tham neve juve?" E Allahu Xhelle Xhelaluhu thot në Kur'anin famlart: "Neve thot i shpëtum ata cilët ishin këshilluese dhe orientues për të mirën, me gjithë se nuk mundën me bëjë gjë, ama ishin pjesët mirës, me gjithë se mund të ishin më pak, me gjithë se mund të ishin pra njerës që u dukshin si jash loje dhe si jash trendi dhe si jash kohë, me gjithë se ishin bezdisëm e të mërzitëshëm për shumicën, ndërsa ata të cilët bën pra këtë mëkatë dhe këtë keqë dhe më hunë Allahun Xhelle Xhelaluhu, ata neve thot i dënum e khadhna hum, neve thot i morëm thot Allahu Xhelle Xhelaluhu me dënim, i kapi edhe i mbuloj dënimi i Zotit. Pyetja që lindësh, ku është grupi i tretë? Ku është grupi i tretë, ata cilët thonin pse i flisni këtyre? Dhe dietarët e islamit kur shpjegojnë këto ajete pra këtë histori të Kuranit, si që thot edhe Abdullah ibn Abbas, i thot Allahu Xheleshanu e heshti për grupin e tret, por thot ka shumë mundësi që ato t'jenë me dënumit. Edhe nëse nuk kanë qenë me dënumit, që rëndësie ka, ato nuk i përmendi Allahu Xheleshanu se ato nuk janë as i gjë, pra nuk kanë as i vlerë. Njeriu pra duhet di diçka, ose do të pozicionohet me të mirën,
ose do të pozicionohet me të keqen në jetën e tij. Megjithse mundet që të përhapet e keqja, megjithatë ajo mund të jetë bë dominuese pranë sytë e njerëzve, prapse prap kjo nuk duhet të të mashtrojë vllai im edhe motra ime. A mos vallë neve duhet presim që Zoti të zbresi dënimin që neve të marrim mësim, nëse ke diçka që ti e bën edhe nuk e gjet forcë që më e lën atë edhe ajo është e keqe, hidhron Allahun. Ti duhet ta lesh atë. Nëse ka diçka që ty të mundon edhe ti nuk gjen forcën e besimit, lutju Allahu Xheleshanu të t'japi forcë që ta lesh atë. Nëse ka mëkate që i ke bërë dhe ti i di ato edhe ti di Allahu Xheleshanu, kërkoj shumë falje Zotit se Zoti është i madhi falës. Elus Allahu Xheleshanu të na falë dhe të na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سينشريشت لذرت ندروار يدريتوهم اذا يوموترا مسلمان نبي كيمي برجسي شمت مذايا në raport me njerëzit të cilët i kemi të afërmit tonë dhe me njerëzit që kemi të bëjmë me ta që na rrethojnë. Allahu Xheleshanu thot: Ja eyyuhalladhina amanu ku enfusakum wa ahlikum nara. Nëse ke objektiva në jetën tate, nëse ke qëllime pra edhe ke synime të cilat janë të mira dhe të shëndosha, dije se qëllimi edhe objektivi i fari jo ti i pari fare në listë duhet të jetë që ato të cilët i ke të afërmit edhe dashurit e zemrës tate të orientosh për tek Allahu Xheleshanuhu. Nuk duhet pra që të kalojnë ditët edhe të kalojnë javët edhe ti një fjalë s'ja ke thonë edhe ti një thirrje s'ja ke bëj, një ftesë nuk ja ke bë. Ato duhet njohin Allahu Xheleshanuhu, është humje madhe që të të largohet një afërm i jot edhe të hikit ndahet nga kjo jetë edhe ti i herë se ke ftu për t'ju falë Allahu Xheleshanuhu ose për të njoftë të madhin Zot krijuesin e gjithçkaje. Ai i cili pranon edhe ai i cili beson Allahun Xhelle Xhelalu, i cili krijoi edhe prurin ekzistencë gjithçka, krijoi shtat qetë mrekullueshëm edhe tokën edhe gjithçka ka në to. Atëherë çdo gjë tjetër do të ishte e vogël përpara këtij qëllimi shumë të madh. E neve ditën që do të dalim përpara Allahut Xhelle Xhelaluhu, aty nuk është shudi që ato njerëz të cilët nuk i kemi ftuar dhe nuk i kemi thënë me fjalën e mirë, me sjelljen e butë, me ftesën më të ëmbël për në rrugën e Allahut Xheleshanuhu, nuk është shudi që neve të na dalin përpara Zotit, edhe të na kapin për fytyje edhe për përpara Allahut Xheleshanuhu të na thonë neve pse nuk më folej fjalë, pse s'ma the i ftesë, pse s'ma bënej i fjalë të mirë me më thonë për Allahun Xhelle Xhelalu. Ç'a do t'i thush ti Allahut Xhelle Xhelaluhu? Është përgjësi dhe është sfidë shumë e madhe e cila nuk bëhet as me një minutë, as me një orë, as me një tnetë, edhe as me një drekë ose një me një darkë. Ajo mundoj edhe kohën e vet, por se qëllimi duhet jetë edhe puna për të duhet vazhdoj qoftë edhe gradualisht. Elus Allahun Xheleshanu që neve të na japi sukses. Elus të madhin Zot që neve të na orientoj ne dhe familjet tona, se Zoti kështu thot në Kur'anin famlar, to ju që keni besuar, ruani vetvetet e juja, edhe familjet e juja në radhë parë nga zjarri i xhehenemit. Profetit alayhi salatu wassalam kur i tha në radhë parë që urdhëroi për të bërë thirrje wa andhir ashiratak ila krabin, thirr njerëzit e tuaj të afërt për në Islam. E neve mundet që me të largtit me ata cilët nuk i kemi gjëfare dhe nuk takojmë gjëfare, mund t'ja themi fjalë mirë, po kemi harru familje tona. Elus Allahun Xheleshanu që neve t'na falit, i fali prindit tanë, i fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe muru bil adli wal ihsani wa itaj dhil kurba wa jenhan il fahshai wal munkeri wal bagi a idhukum la allakum të dhekjerun wa ankimi salam. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.